Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin në kanalin Monitor TV për të bërë disa analiza, për të thënë disa konkluzione. Në fakt, jo që vetëm unë i kam detajuar, por edhe fansat, të cilët më shkruajnë me një intensitet shumë të lartë në për të gjitha faqet e mia, duke ndarë me mua detajet të cilat ato i zënë tek Egli dhe tek Gjesti. Çuditërisht, edhe pse Big Brother i ka përfunduar, publiku shqiptar është akoma në një interes shumë të madh për të ditur gjithçka se çfarë ka të bëjë rreth këtij çifti. A janë në një lidhje ato apo nuk janë në një lidhje? U tha që Egli do të thonte drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës pikërisht për natën e sonte. Me datën 14, Gjesti kishte një super koncert gjigant në Detroit, por e konfirmuar edhe nga organizatori që kjo mbrëmje është anuluar. E ftuar ka qenë edhe Egli, është lajm i vërtet, do me thënë Egli ka aplikuar për vizën, por nuk ka arritur dot që ta siguroj dhe nuk ka shkuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dita e djeshme ka qenë një ditë shumë pozitive për Eglin, ka qenë një ditë shumë e bukur, edhe pse në mungesë të personit të zemrës së saj, Gjesti tashmë ndodhet në Shtetet e Bashkuara, do me thënë në një farë mënyre çifti na ka konfirmuar që janë në një komunikim, janë bashkë le të themi, se jo më kot Egli qëndron në Prishtinë, jo më kot Egli është gjithmonë më pranë Gjestit. Ditën e djeshme fansat kanë vërejtur një diçka. Egli në Instagram ka postuar këtë fotografi që ju shikoni, një fotografi që ka tërhequr vëmendjen shumë. Jo për flokët e saj, jo për sytë e saj, jo për fytyrën e saj, por për këtë fustanin që Egli ka veshur. Fustani që Egli ka veshur është një fustan që është bërë shumë viral në për të gjitha rrjetet sociale, kur Gjesti në Big Brother i preferon Eglit që ta veshën këtë fustanin sepse e ka shumë për zemër, do me thënë është një fustan shumë i bukur, është pëlqyeshmëria e Gjestit ky fustani që Egli ka veshur ditën e djeshme. Dhe për të marrë atë vëmendjen e madhe, për të komentuar në për të gjitha rrjetet sociale dhe për të ngritur dyshime dhe hamencimet e publiku apo për ta parë veten e saj se sa publiku e ka ndjekur këtë Big Brother, duke njohur dhe inteligjencën të Eglit, unë jam shumë i bindur që Egli këtë foton dhe këtë fustanin e ka hedhur me kastile që publiku të filloj të hamendësoj. Mënyrën se si e bën marketingun Egli dhe Gjesti është një mënyrë shumë e bukur dhe shumë profesionale, do të them. Pse? Sepse publiku nga këto gjëra të vogla, nga veshja, nga varsja, nga byziliku, nga unaza, për shembull unë ditën e djeshme kam komentuar byzilikun që Gjesti ka vënë në Amerikë, fillon të ndërton atë pemën e bukur të dashurisë për të dalur në përfundim. Do me thënë Egli me kastile e ka hedhur dje këtë foton që publiku me njëherë të fillojnë të hamencojnë për marrëdhënien e tyre dhe për lidhjen e tyre. Do me thënë Egli dhe Gjesti, pikërisht Egli janë në studim të lajmeve dhe e dinë se çfarë të bëjnë te publiku. Tani, unë e di që është ngritur një fushat për të bërë një fotografi të përbashkët dhe unë mendoj që Egli dhe Gjesti e kanë për detyrim për të gjitha ato shqiptarë të cilët nga pasuria e tyre kanë ndarë para që të votojnë pafund vetëm e vetëm që Egli dhe Gjesti të jenë çift, të jenë të lumtur, të jenë të bekuar, por nuk jemi ne ato që do të vendosim për dashurinë e tyre. Ato do ta bëjnë këtë gjë nëse zemra e tyre e ndjen, nëse shpirti i tyre e kërkon, nëse ato të dy janë të përshtatshëm për njëri tjetrin, edhe pse unë jam gjithmonë pro dashurive që janë të kundërt me botë, sepse ato janë më të lumtura, ato shkojnë shumë bukur, dhe Egli me kastile e bëri këtë veprimin. Egli nuk është se ka bërë ndonjë lëvizje që në ditën që u shkëput nga Fifi, nuk është se na ka dhënë ndonjë plan të ri. Këngët janë hequr të gjitha nga Instagrami i Egli, do me thënë Egli në Instagram ka fshirë krejtësisht karrierën të saj në bashkëpunim me Fifin
nuk kemi një diçka, ajo bën vetëm lëvizje të vogla të tipit të fustaneve, veshjeve dhe gjërave të tilla, që ne të kuptojmë që Egli dhe Gjesti janë bashkë. Egli është një vajzë shumë e bukur, domethënë tek Egli kemi arritur të njohim një karakter shumë interesant, një gocë shumë inteligjente, një gocë shumë e zgjuar. Kohën e fundit e kalon çuditërisht më shumë në Prishtinë, domethënë është më afër zemrës së saj, por fustani që Egli kishte veshur dje lidhe qartë me dëshirën e bukur të Gjestit, që Gjesti e kishte në Big Brother që ta shikon Eglin në këtë fustan. Tani, ndoshta e lidhen edhe me lajmin e Ronaldos, fustanin e bardhë që tha që Gjesti dhe Egli së shpejti do të martohen në Toskana, por kjo nuk është një lajm i vërtetë, është një lajm i rem, por gjithsesi domethënë Egli tregon vetëm lumturi, tregon se është e kënaqur, tregon se është e lumtur në marrëdhënien me Gjestin. Dua të marr mendimin tuaj për këtë veprim.